Strasse 22. Eichach. Le und die Innensbau. Otto Porsche. Hallo? Hallo? Sind Sie Albaner? Ja. Eta Porsche, Mori. Tu viens, Joyce? Ai e mirë, ai e lioni, ta po shahori. Jara unë e kështu e lypë që tu, se si atisha emnin Weilberga Strasse 22. Unë jam Ionike. Jo mërë valohë, shumë marë qëmë, jaroni, ta porë pra horit. Ha, ta porë, e që shë të jemi? Lanë nga caferi. Lanë nga caferi? Oh. Lanë, e, zvarë e mbitë mira, lanë, që ko lanë. A një të shamë për bajram, i kom posti të më vabë, i ka homër, ljopë, në rrita, vishin e rrita, shumë marë qëmë. I u shëqyrësi në duhe në shqiptarë, se kërë kamendoj, më së në gjerëmarë, a më në gjeti më në kushja. Va, lojë, ju për ti, fort mirë, pa këmë nishë për ti, për ti, këtë thonë që je dëqamë. Po në mëjë, po. Tigre dëqamë. Vem tigre. A ty të rëmëllohë, ja? Shakë, po. Shumë atë të dhe. I, ta, po, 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 njëra. Shumë, i, po, bra, po, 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 ata po shaloj, shik e doj s'kendervel tu, shik mja flamurat, mua, ti hong shka flamurat, po ashtë, mua, shik e poqyre dhe, shik të albanër, nërmën zemër, po, i një vlam, bashku më bojnë, ka qefi, që e poshë një shqiptar, farë bërojët mire, farë firme, më kanë thonë mirë ki, janë shka bon tjera. Qiko, na shka zbojmë se, na mirë me në rrimet manshme. Ja, për e krejt mërna. Krejt mërna i pojmë vetëm mujtë dhe rrime nuk është një. Shë, le unë ge gacafirë. Dhe me thonë la, lan, gacafirë. Shë, ja ke gjitë e mjë tona, firë me stohë. Ljuja, albane, ljuja, që më manë qërë? Iju, ta poshë, albane. Qa ti me punëm ti? Mone, ti vesh kalëzëm njëherë që farë punë shë bënë. Na bojmë e pasportin me e me bojna. Bojna, me njërë. Malja, po, malja, malja, po. Bojnë keramika. Flinsen. Po, flinsen arba. Dhe bëthon që me thonjë keramika. Po, flinsen arba. Dhe bëthon një albën ti me puda, me banjë. Në që ka këti thejmë, bojnë dreja. O, ta, po, shahoj, ljuje. Ate që me e me regips. Regips. Po, i të gips. Po, trokenë. E lasim. A, ta, po. Ate që bojnë dhe davas, po. Dava e e shkartja. I vjen qatia të... A, kulmat një regullu. Kulmat, po, kulmat të nxerim banesa kulmat. Bravo, dhe me thonë kulim janë nxerim një banesën mërma. Po, e co është kulmi malë, po ma kisi nxerim 5-7-8. Ta, po, shakë. Që si punë, që ti qatë me punë në bërgu? Unë e gjithë shka jaron jam, në dëshonin, si t'lena doj, në e kina diplomen e inxinjerit jaron jam. Si t'lena doj, në... Ty nga rrit me shtoja nga bohemi të meshi, mos. Për që të i rrëmë, mos o kërë nga zedhe. Shumë arë pukë dhe zëvabaj dhe nga kina pësurë. Ajë, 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 nga kini gohë dhe njeve të shoni, pa të mua. Vramë, po bohë, qefi, lënë nga saferë, një një këtë e venit, të e mbohës, i duga gjinit me krejtë këtë firmë, këtu midis, a i këmë bohët. A i këmë. A i këmë. Po që të më burë nga të më zburgë, se nga e pa navigaturit, me shkun ka punë rap nga të shalë. Edhe minë henin nga nga. Edhe minë henin nga të jatë. Edhe minë a krejtë punë të shqiptare kia. Pa e kam të shqiptare, po të më dërgumë.
Bravo, doj. Si ashtu kur bëhet shqiptari mi pas nacionalitetet në veti, qakre e këna dhonë brejti. A punë që në bëhë shtje u lanë. A, do më janë njësë më njerë? O, fili, kom kënë po pjo kënë shatë e reja, dhe dizlim, i shoma si zhyt i shumë, dhe si po mdo këtë e tim fundash ka më zhyt, ka që fa. I qërë skejtë të ka, po, e më një skejtë. Pasë e ko këtë vendasi jemi. A, ta. Qumë qëmë, Ai, shoq, shesur si rova tunike, shoq, jam bot, tfor treke, skesh, jeron jam, ju tfordin, a hecim për bashkë tjel nga. Kur dush? Qumpa, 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 qumpa. Hajde pa bosh, pra horin bot, i u lëm nga sa. Hajde të qenë të cimë, hajde pa bjo. Shikë po shtjelë, një po shtjelë, e zemër të hongësho, o krejtë i utja. Që ta shërën, e kjo është po shtjela, që tu kime punu ti? O, ta po shahorën, a i ma sho lajku, që ma qovë, e shëstu të po shtjela, e rronje, e ku jenë këta tigrat? A jenë punduar të mrena të? Kretë mrena i kina. Po shërët, e zbos pak të shërët, e rronje. Ne shkojnë e mërën, o, tigra! Kojnë e mërën, po, ja, ota! Hoshta, po, shahorin! Bukren, apun ka të në shka duhet me bo, po, që nishtë në bashkë tjetë? Ka me qëta? Hoho! Shka o kjo, Bukren, shka me bo, ta shone? Shlaj vetë! Shka? Shlaj fit! Shlaj fit? Uf, të poshtë! Dhe e ka bëhë tigër! Që shka e më ka bëhë i bukljani? A më të e shlaj fit mocë? Kërë jo me shlaj fitat kumë, tjo! E shka me mo? Murin! Zitin me shlaj fitat! Zitin! Jo, marë valoj! Bo, bo! Bukljani ka e djeti! I vokshit! I... Jo, marë valoj! I vokshë, ti e vokshënja? Pash i vokshë. Kur, atë interesant është, krej të jeja është lajfit asfalti, një është lajfit një zitin. E ku lejzët për kërën kjo, ku lejzët kjo? Që që do e gaj për mund? A, ta, moshë, ha, luja vokshënja, ha, që do? Ha, që e pa përbjet? Që e përbjet? A, ta, moshë, ha, luja sistem vokshënja. Ta, është me lejzëve. Ja, shtëpë, shtëpë. Ja, shtëpë. Tigre, tigre, aaa. Ta për flajvizi. Ajate. Krej, të me flajviz. Krej, të. Ata, po, ta, o, lëmjuja. Vokshion, lëmjuja. Të e flajviz, zinti, barë njuja. Rruj, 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 se pjumë i kukje. Rruj, të shkode. Ata, po, ta, o. A krej, të me flajviz. Krej, të pa shpet. Ate, po, shpet, po, njuja. Si si kur prisoj s'te kjeve, po në shmirë, mirë, në të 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 unë e bërë s'kom s'laj një kur zishë janë onë a në shmirë, kam pëndër Një kështë një shpërsi e rëvat e ti, se... Së kam ka shtinja i shka më zhërë shka me bom, besnik. Kom marru dojnë për bom shtjela. Më ka mon shpirtin. Po, me shlajfit? O, më ka shtinja me shlajfit dojnë. Me ftyre shlafeqa. Më shtini, u prish ma... Ajo... Makina, gjirafa. Makina, po, gjirafa. E më ka shtinja me krejtu i shlajfit a i vokshion. A më ka poftinja parta? Pak, po. Pak, ha? Për pak një kondë, për pak një kondë. E besni, tash? Ka të zëmë ti mu, shka ka me bo, e shka bojnë ti këtu. Ne, tash që jesë më fliza. Fliza, keramika, ti mjeshtër i keramika. Po, po. E pas ke ftyrën e bukur si keramik. Ha, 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 ha
I kohë e tjeti po kënja. I librar është. I librar është, e. Bravo i kohë daj Leonit e pas ka bo bashkimin komtar në bashkë, e. Halal ja po zon, ha? E tash? Tash me qitë flizën. Me qitë flizën, ha? Po, shishe pas ke qitë si marmullat. E mirë si Nutella, hoka. Po, po. E tash ku me qitë flizën, ha? Qetu. Qetu, ha? O, ta, po, shahoj. Gjërë nëse po ju në ne gapi musikal të shefi ti. Jo, jo, dhe ndrejshim. O, e ndrejshim, ha? Do me thonë probe jena ty, po, probe. O, po, shahoj. Ku me qitë cepit, ha? Po, po, cepit. O, ta, po, shahoj. Vishë një lërgoj qita, ja. Qitu, a, qësh me qitë, qështu, a? Qështu, qështu. A, qështu, qështu. Halleluja, tigër, pas në me bo banjën Kosovë vetash. Ha, ta, po, shahoj. Që flizën, ha? A shita? A, qa dy? A shita? Super, super. Bravo! Tu në shajtë të të më rejtë rogën, buklian. Ta shi po profi. A, ju po profi. Halleluja, librash, he? Po ta, po, shahoj, bravo. Ama tjetër, ama tjetër, ama tjetër. Qe, veçlima me marmolat që është, se ja pas ke dore. Aaaa, sa po, shahoj. Qe ti? Aaaa, ljumë ja ti, gërë. Ata po, shahoj. Dezastru, bă, dezastru, lucru, dezastru. Să acum și cu chestia asta, toate închise, nimic, mă, nimic. De când s-a închis, apoi? Da, da, știe, dracu, mă. Nu mă probleme, nu mă probleme. Bine că suntem aici, aici nu probleme. Bine. Mere la lucru, totul ok, deocamdată. E o regulă. Să vedem, să vedem. Ce Dumnezeu mai face, nu știu. România? Ia, România. A, Romana. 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 Romana, arbate pentru Albana. Albana. Ia. A, Romania. Haide, vale, ciocolata, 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 ciocolata. Haide, vale, ciocolata, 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 ciocolata. Aziz, aziz. România. Aziz, schöne Frau, aziz. Aziz, femeile mie, shumë aziz. Bute, bre. O, bute, bre. Haide, vale, ciocolata, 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 ciocolata. Haide, vale, ciocolata, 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 ciocolata. Bravo, Romania. Bravo, Romania. Forța, Romania. Colega, colega. Albana, română. Aaa, zusammen, zusammen, zusammen.